Nuk do të rasim më hekë, do të rasim Speedy, Speedy Gonzales. Ne jesë të rëtë në muajnë e 8, zyrtarisht. Dhe do fillojmë bëjmë gati gjërat, se po vjen baby people, po vjen dhe duhet jemi gati, se si jemi kërkund. Jemi të ndarë. O zonë. Kanda e kësha kombinuar. Sa vasë në sërë. Opa. Na sa e madhe që e ka. Nuk bëse si janë qimë në Timberland. Dhe në i tërshin. Oh, bifa dhe të ani. Shumë e barku. Po. Të djel, nuk është të djel, është të shtu një fundjale këndshme. O zot, janë duke punuar akoma rrugën këtu të lagja. Pra ndaj duke mi këshu si në Sahara. Jemi tashmë në fund të javës 31. Ne jesë të rëhyn muajnë e 8, zyrtarisht. Dhe do fillojmë bëjmë gati gjërat, se po vjen baby people, po vjen dhe duhet jemi gati, se si jemi kërkund. Fillimisht, sot thasht ju marrë me vete se do shkojmë të bëjmë pak shopping për shpinë. Tashmë si që keni kuptuar, për dy gjëra bëjmë shopping, o për shpinë, o për bebin. Ska më, për ne kemi kry, e hej pe qesh. Ndërkohë e krymë ka sjell diçka të re për të ngrënë. Që si kësha parë në një herë këtu, po e ka kësha parë në TikTok, jashtë tetit, dhe ta provojmë një herë si është. Kam parë disa video virale në Greqi me kështu si tip briochash në kup, në got, po i them unë për ja shpiku në emrin. Hekër, me qëfar është kjo brënda? Me lajthi dhe qokoladë. Qohim se unë qokoladën nuk është se kam shumë qef, po dhe ta provojt. Oke, erdhëm, patëm një aksident vogël, unë u bëra gjithë qokoladë dhe s'ka më asë buzkuq, edhe këtu u detyrova së pastërësha pak në banjo. Por ajo gjë e ishte shumë e mirë dhe kësha preferuar me ndë një krem tjetër. Tani, destinacioni parë për këtë fundjavë është Jusku. Të shkojt marrë komon e bebit dhe gjërave tjera. Dhe shohëm dhe bëtë. Nuk e di, po unë dhe e kri jemi të ndarë. Të ndarë me mërë. O zonë. Hajt pasyre t'i shokë, po. A ishë... Isha mas në ndalon policia. Kjo është komoja e bebit, që është, do më thënë, vetëm për ta montu, ndoshta do thymë duart sot. Le themi që mund t'jemi kompletuar dhe për qa kosë duat shokë gjëra për shpinë, se ndryshe na mori lumi, jo lumi, po tsunami fare. Tani do mërë me vetëm për gjërat e bebit. Ikëm tani, qau, qau, shkëm shpijë se jemi bërë të merë. Erdhëm deri të qafa se e kri kështë një punë, për para se të shkëm shpijë dhe mora një muffin, të kaloj kohën këtu, ta pres pak, dhe pasaj të i dretojmë shpijës, se nga presim punët. One eternity later. Me pak vështirësi, po arritë në shpi, Heke u lodhë shumë për t'i ngjitur këto gjëra që ishim pak të rënda. Por, kur po iknim që në poshtë të parkingu magazin,
pa, më duk si kur mungon të tavolina e mesit, se ju kam thënë që duam të ndrojmë këtë që është me qelë shku që ikën. Edhe ideja është që me sa duket është e vërtet, sepse nga gjithë paketimet nuk shof asnjë imazh të tavolinës. Dhe kështu jemi duke tentuar të kontaktojmë Juskun në Prishtina Mall për të thënë që si do veprojmë pa i hapur kutit, sepse nëse hapen kutit nuk kthehen produkti se pyta. Dhe ta zgjidhim se kemi një produkt më ngut që e kemi blerë, e kemi paguar, por se kemi me vete. Ja, Heki duke e marr veten atje në fund. Hola! Çfarë hola? Dhe këtu kemi hapur gjitha gjërat, siç e shihni. Dhe nuk ka asnjë tavolin. Asnjë tavolin. Ndërkohë Rio, më duket, se është duke spionuar qeset e tjera. Hamre! Ja, ishte këtu duke në hatër këtu. Qa po bëje? O, sa i mirë që je. O, sa i mirë. Ju prezentoj me kuriozin më të madhën këtë shpi. Ja, shikojni. Po i merë erë me rallë gjitha kutive. E këtë duke hapë librarin. Dhe Rio që ka frikë nga çdo gjë dhe merë në hatë. Kemi shampon. Dhe gati për bibliotekën tonë të re. Nuk do të thrasim më Heki, do të thrasim Speedy, Speedy Gonzales. Është ora 8 e darkës dhe akoma jemi duke sistemuar këto mobilje, duke montuar. Edhe nesër më duket do jetë një ditë shumë e gjatë. Ja, kjo vazhdon të jetë gjendja. Tarararan, hi hacker mirë. The next day. Mirë më gjesë! Nga unë dhe Rio! Rio do t'lozi që më pikë më gjesit sot. So! E jemi akoma këtu. E kemi njësë që më gjesë me mundimet. Sepse kjo është vetëm pjesa më e vogël. Duhet hapë dhe qeset e tjera që kemi marë. Ndërko, Hekri, po thyrën gishtat. Me këto gjërat e Juskut. Sepse nuk kemi një nga to... Si quen vidator elektrik, duhet me blenjit, me pas këshu. Ndërko, kam vendosur një seri The Girl in the Window, a nuk e di qëfar, po ja vendosë këtu si poster në Netflix, që po nashë shëqëron, dhe po lëz me rion, ja. Ky është quar me humor të mirë sot. Later. Nuk marruam akoma, por Hekri t'ju desh të bënda një break, se shkoj me nipin e ti, Exonin, do shta e keni parë në ndonjë nga videot, në Mitrovic, të familja e Gonës, sepse një nga motrat e Hekri t'jeton në Mitrovic, për këto arsye dhe ndonjë herë kam shkuar në Mitrovic. So, po përfitoj nga rasti, t'ju tregoj disa gjërat të tjera, që dua t'i hap dhe t'i filloj t'i laj, që kanë të bëjnë kryesisht me dhomën. Dhe ashtu kam përfituar, kam larë edhe tapetin e dhomës, duke qënë se do heqë atë si tip komodine për make-upin dhe do vendosim komon ku do bëhet si tip këndi për bebin,
Nuk do shfrytëzojm dhomën tjetër të vogël për momentin, derisa bebi të rritet pak dhe do krijoj një hapësirë të posaçme tek dhoma jonë. Përfitova nga rasti shkova në Jusk, sepse kishim 50% të shumë produkteve, besoj do jenë duke u munduar që të heqin sa më shumë nga koleksioni aktual për të futur koleksionin e ri. Mirë, kam marrë këtë tip tapeti. Këtë e kam marrë për banjën time të vogël, që do ta shëndroj në një zonë make-upi, bërje gati, skincare të tjerë. Ka si tip ngjyre taupe jeshile. Dhe në fakt e kam kombinuar dhe me aksesorët e banjos, ato për lartë duart e kështu me radhë. Pastaj, kam marrë këto setet me këto tre shportat, janë 1, 2 dhe 3, për të ndarë gjërat e bebit tek këndi i tij, që do krijojmë work in progress, ndoshta pak më vonë kur të vi Heki do montojmë pjesën e komos, por Heki shkoi tha, në fillim tha dua të gjej tha një kështu nga ato siç ju thash vidatorët elektrik, sepse është e pamundur duar të bëhen cop. Kemi marrë dy nga këto broket për ujë, për ujë detox, çaj të ftohtë, lëngje të ndryshme, më pëlqeu se kishin këtë tapë që amortizonte dhe duhet i laj të dyja. Pastaj këto ishin me ulje dhe ishin tek pjesa outletit. Nga 50 euro ishin 20 euro. Dhe jam perdet. Këto janë blackout që bën komplet errësir. Akoma nuk e kemi vendosur në se do t'i vendosim tek dhoma jon apo tek dhoma e vogël. Kam marr dy nga këto. Këto mbulesën e krevatit kisha kohë që e shikoja dhe e bleva. Ka si ngjyrë top faktikisht, kam marrë ngjyra neutrale, nuk është se kam blerë ngjyra shumë të forta, por vlen dhe të them që nuk është se kishte shumë zgjedhje, se për shkak të uljeve që kishim bërë tek Jusku me 50%, shumica gjyrave ishin shitur. Dhe kam marrë këto klëfët e jastekut gri, sepse mami më ka mblerë disa sete për jorganin e trash. Kam një organ që e kam më blerë në Itali me pupla dhe shumë i mirë, por shumë i madh. Ka për masat 2-3, që është shumë e vështirë të gjesh klëfa të posaçëm. O i qep, për ndryshe, duke di është gati e pa mundur, por mami kështë arritur t'i gjente. Dhe më tha që kishte gjetur pjesën e klefave për jorganin, por jo për jastëqet, por i thash, don't worry. Dhe bleva këto, këto ishin me ullje, më duket kushtonin diku tek 2 euro. Gri të erët, se kombinoheshin me ato ngjyra që më kishte marrë mami. Edhe këto setet e çerçafëve ishin të gjitha me ullje 50%. Dhe i mora sepse ishin me material 100% pambuk ose 100% pambuk silk. Sepse për mua them drejtën më shumë se sa dizajni ka vlerë edhe materiali. Kështu që kemi marrë këto që janë 100% pambuk me një kombinim vizash edhe plain. Diku tek tonalitetet e bojqeles blues. Dhe pasta ishin dhe këto në ullje, kompleti koton satin. Kishte mbetur kjo ngjyrë dhe një ngjyrë tjetër si portokalli. Ka pasur dhe ngjyra të tjera shumë të bukura, beige, blu, por çdo gjë kishte ishte mbaruar. Dhe për kemi marrë gjithashtu dhe mbulesën e dyshekut. Ja ku që e ka dhe perdja tjetër. Okej. Okay. Ja ku që e ka dhe perdja tjetër për blackout. Por si thash, kjo si tonalitet blue-gri nuk e di a kuptohet mirë,
Dërsa të tjerat i kam marrë si që kam pas tek dhëma tjetër, tek tonalitetet e jeshiles. Ndërkohë do t'ju tregoj edhe aksesorët për banjo. Edhe këto sigurisht ishin me 50% ulje. Kjo është për banjon e madhe, një furçë që e kemi kombinuar me larsin për duar. Dhe gotën për kace, për furçat e dhëmbëve. Ndërsa për banjon time të vogël, që do jetë ai ambienti im siç ju thash, flok make-up, skincare e të tjerë, kishin krijuar këtë si set ku ishte kjo si bazament me gotën për kace, për furçën dhe me mbajtësën e sapunit. Prandaj kisha kombinuar me këtë poshtë. Por do t'i vendosim dhe do t'ju tregojmë fund fare rezultatin. Këto ishin për sa i përket aksesorëve të banjo. Dhe tani kemi gjithë pjesën e perdeve. Kam marrë perde shumë të thjeshta, të bardha, të dukshme për salonin. Fillimisht do t'ju tregoj këto të trashat, siç i kam patur dhe tek shtëpia tjetër në Tiranë fundit, nuk e di nëse i mbani më. Në 2, por do vendosim se cilën do vendosim në dhomat për kafse, cilën në cilën. Pastaj, ja, këto janë perdet për sallonin, ndërsa këto janë perdet për, jo, për sallonin janë të gjitha faktikisht. Besoj ndoshta do t'i vendosim pak më vonë kur t'vi hekri, se dua që të ndihmoj pak që të lajmë xhamat. Dhe pastaj, se është axhan kështu, nuk dua të ngjitem shumë lart dhe dihet asnjëherë. Dhe ti të tentojmë t'i vendosim, shohim. Gjithashtu kam marrë edhe këto shapkat për vete. Se gjithmonë ja blej hekrit shapkat për shtëpi dhe ka në 500 palë dhe vetë shagel me një palë 100 vjetë dhe thashtë t'i ndroj, por nuk i kam qef ma ato të mbyllurat, nuk e di pse me japim pak si 5 di dhe i mora kështu të hapura. I mora faktikisht pak të mdhaja që të mri këmba mirë. Tregoj edhe gjërat e fundit. Mora një organ as të letë, por as shumë të trashë si ai që kam tashmë dhe që kam në 2-3 vite, jo më sakt, 4 vite që e përdor, sepse po vjen tani kjo koha që nuk është shumë ftohtë, por ndërkohë nuk është as ngrohtë, kështu që e mora edhe kjo ishte në 50% ulje. Për këtë arsye e mora edhe klëfët që ju tregova. Kam marrë një tjetër set me këto 3 shporta për të sistemuar dhe organizuar gjërat e bebit. Gjithashtu kam marrë këto 2 të voglat për të organizuar make-upin tim. Edhe pse kam çuar disa nga organizuesit e make-upit, i kam dërguar në Gjakov, duke qenë se të shtëpia që ishin pak më parë nuk isha ku t'i vendosja, dhe më duhet të shkoj t'i marr atje dhe të risistemoj gjithë pjesën e make-upit. Dua të shoh, bëj pak dhe një pastrim, gjëra që si kam përdorur shumë dhe u bë pak kohë që i kam t'i hedh, sepse edhe make-upi s'ka dojnë. Dhe gjithashtu kam marrë dhe këtë basket për bebin. E kam kombinuar së bashku me një lampë që do t'a vendos tek pjesa e komos me changerin, por këtë do t'ja tregoj në momentet që do t'i vendos dhe do t'i hap. Dhe pak a shumë, këto ishin të gjitha. Tani më duhet të pres hekrin që të vazhdojmë sërisht me sistemimin dhe punët e tjera. Ndërkohë, po përfitoj të filloj të vendos lavatriqen me këto gjërat që pak a shumë janë i njëjti tonalitet dhe t'i bëj një lavatriqe të shpejtë që t'i heq atë aromën, plurin e tjerë, dini vetë ju.
can watch me smile while I sharpen my teeth. Cinnamon and applesauce sounding so sweet. Get these bitches off me. Maybe we should spend some time alone. Feeling like it's always just the same shit. Why they always gotta say shit? Later. Hola. Hola, hola, Tavolina. Erdi Tavolina, sa e madhe që e ka. Ta-tan. S'ka më dërmumim. Dërmum, se që thash, s'ka më dërmim duash. Shtiri, ja. Jam një që është mbas dite, ora 6, dhe shifësi është akoma gjëndja. Ja, po ja u të regojmë në detaje. Dhe këtu tavolina është mbuluar me kartona, që tani do filloj t'i heqë, t'i vendos në qese. Le themi që jemi tek pjesa më rëndësishme komodina, por që qeka dhe më e vështira. Por hekrit ju dësh të shkëputej sepse mami më ka quar disa gjëra, duke qenë se nuk ka mundur të vi vetë këto ditë, se Marko ka qenë si me grip, unë kam qenë punë, disa të shtuna resh dhe kur zakonisht jam të shtunave në punë, them që mos vi fare sepse ndryshe do rri vetëm në shtëpi. Dhe kështu po pres tani të shoh se sa më ka quar, se më ka quar disa gjëra për të ngrënë, disa rroba, një xhup lëkure që kam porositur te një dyqan vintage që do t'ja u tregoj, po ai xhupi për pak më vonë. Jo tani me barkun. Nuk e di pse, nuk e di, jemi me një tetor sot dhe akoma kam mushkonja, nuk e di tek ju, po këtu tek ne vdiqem çdo nat, po na green, literalisht po na green. Gjithashtu, sot vura re që mungon vetëm një muaj, do më thënë, nëntori është muaj bebit, dhe ditë lindjes time, sigurisht, po vëmendja është tek bebi tashmë. Koha po ikën dhe akoma nuk jemi kërkund me gjërat, jemi pak largë, shumë shumë largë. Dhe gjithashtu, jam futur në javën e 32 sot dhe mund të them që uri jam mështuar shumë, kam uri gjithkohët, duhet ha gjithkohës, po mundohem të ha fruta që mos të ha gjëra tjera, që mos të marrë dhe shumë peshë, se tani sigurisht pesha merret më shpejt, sepse bebi rritet më shumë. Edhe pse rëndësia për mua nuk ka qenë pesha që kam marrë, por bebi që tjetë mirë, por sigurisht ndonjëherë dhe komentet që bëjmë mbi peshën nuk janë shumë të këndshme. Ca më thonë që o, sa që ke shnosh fare, ca më thonë u, sa që ke trash, sa që ke shnor, sa që ke zgjeru. Dhe vëmë fare dhe me vete, o njërës jam shtatzan, nuk është ndorën time. Ndorën time sigurisht është që t'hasht ndetëshëm, gjë që kam bërë, por nga ana tjetër se sa shnoshem, zgjerohem, qëfar barku kam dhe sa kile del bebi, nuk e kam unë dorë. Me gjitha të, thjesht doja thoja që duhet jemi pak më të sjellshëm me vajzat gratë shtatzana. Komentet për shëndetin nuk janë të bukra as kur nuk je shtatzan, lëre kur je shtatzan. Po nejse, unë i marrë me shumë pozitivitet, nuk është se mërzitem, se e di qëfar kam prioritet tani unë, dhe qëfar është rëndësishme për mua në këto momente. Kështu që, whatever. Vitin që vjen do merremi pastaj me kthim në peshë, ushtrime e gjëra dhe ndoshta mund ta bëjmë bashkë këtu në YouTube. Do ta mendoj, mund të bëjmë një seri të re ku kthehemi në formë bashkë. Tani të mbledhim këto gjëra dhe do t'ju tregoj se çfarë më ka sjell mami dhe sigurisht do bëjmë edhe një gjë për dark, se sot e kemi shtyr ditën kështu me ndonjë gjë të shpejtë, pa gatuar sepse e paci kemi qenë. Oh, oh la la. Djath. Djath i bard. Oh, djath kaçkaval.
Nuk bëse si janë qizë në Kimberland këto. Del në i turshi. Jo, turshit në qëllë mami jo të hekër. I ka bo. I ka bo dhe presim se do vi mami i hekrit besoj këtë javë. Edhe presim turshit dhe hajvar. Homemade. Direkt nga bacia e mamit, salqi, patulxhan zi dhe domates, dysha me ngatru me patulxhan në kuq. Sa kjot! Gjupi lëkurës që ju thash, edhe pse nuk duket shumë, këtu nga drita. Kota fusi herbos. Duke se u fut. Mbi ka dhe tani. Shumë e barkun. Po. Më ka dërguar dhe disa sete pijamash për t'i veshur në muaj në fundit dhe në spital. Dhe sigurisht nuk mund mungon të një gjë për bebi. Tëra, më shive sa cute lëqë. Edhe një gju pas ka bler. Shumë kjetë. Jemi dëgjoni ekrin së fond që nëzori mishin nga pjesa ngrirjes. Se jemi duke bërë plane se ti gatëm të gjyra që nga soli mami, që nuk janë shumë, po duhem të shfrytëzojmë maksimum. Edhe ekri thot që ti bëjmë nesër këto patulxhanat me mish, të shohëm se si. Unë i propozova ti bëjmë këshu në tigane me domate, por mund t'i bëjmë edhe të mbushur, ndoshta, se di hekër qa mishin zore, fileto? Po, qaf. Qafën se bëjmë do të me patulxhanat mbushur, por mund t'i bëjmë patulxhanat si side dish, pra si shoqëruse e mishit. Ndërkohë, unë doj... Nutella me patulxhana o hekër. Ndërkohë, duke që se na erdhi ky djathi i mirë kaçkavalli dhe domatet e baçes, e bukën e ngrohtë e bleu hekri, po mendojmë ta hajmë pak fshatarçe. Ja, e kë nxori hajvarin tani. Dhe propozoi që mos gatuam asgjë, vetëm ta hajmë gjërat thjeshta se nga aromat janë shumë të mira. Ndërkohë e kam vendosur më një herë në punë. Njërën e kemi vendosur në frigorifier, tjetërën e kam lënë jashtë. Nga që unë nuk e pi ujë në ftohtë, por janë shumë të mira, shumë cute dhe hekri i aprovoj, i pëlqyen dhe hekrit. Sepse fakti që mbyllen hermetikisht dhe gjithashtu kanë grykën e gjërë, gjë që bën e koma më të letë kalimin e ujit ose gjërave tjera. Why they always gotta say shit? I hate it. Look at you, you're stretching like elastic. They should call you Mr. Fucking Fantastic. Something like